Zonja Dizi, pasi dëgjoi diku në lagje, që tani mund të ketë akses direkt në faqen web të bashkisë për të shprehur një problematikë, dërgoi një ankesë në Këshillin Bashkiak për mungesën e ndriçimit në rrugën para shtëpisë së saj. Sa u habit zonja Dizi, kur mësoi se kontaktet e këshilltarëve tani janë bërë publik. Miri, teksa pinte kafen e mëngjesit me fermerët e tjerë në kafenenë e fshatit, plotësoi sondazhin e konsultimit për buxhetin, duke kërkuar përmirësimin e rrugës që lidh fshatin me tregun ku tregtohen produktet e tyre. Besa e Dizit, duke eksploruar website-in e bashkisë, zbulon që tani ajo mund të jetë pjesë aktive e këtyre proceseve. Falë rregulloreve, ajo është e qartë për procedurat e aplikimeve dhe detyrat e këshillit. Kështu, ajo mund t'i kërkojë llogari të zgjedhurve të saj në këshill. Është kaq e thjeshtë. Mjafton të vizitosh website-in e bashkisë së qytetit tënd, ku do të vizualizosh të gjithë instrumentat e këshillit online. Raporto një problematikë. Merr një nismë. Bëj një kërkesë nëpërmjet formularëve të posaçëm ose bëhu pjesë e procesit të konsultimit të buxhetit. Mbledhjet tani mund t'i ndiqni edhe live në Facebook. Ky mesazh u përgatit nga Këshilli yt Bashkiak.